Kemi folur pa kohë më parë për fëmijët të cilët dëshirojnë të merren me CrossFit, nëse kjo rekomandohet apo jo, ka efekte pozitive apo ndonjëherë mund të ketë edhe efekte negative. Gjithsesi, sot sjellim një rast konkret. Ai është 8 vjeçar, quhet Aron dhe është shumë i apasionuar pas CrossFit-it dhe bën edhe nga ato ushtrime të cilat janë një vështirësi e lartë. Për më tepër historinë e tij na prezanton sot Shenkuela. Përshëndetje të nderuar shikues, si çdo herë në emisionin 7 pa 5, ne promovojmë mjetesën e shëndetshme, promovojmë sportin dhe aktivitetin fizik. I ftuari i ditës së sotme është një personazh shumë i veçantë, si asnjëherë tjetër, ne kemi një djalë 8 vjeçar, Aron Pasha. Mirëmëngjes Aron. Mirëmëngjes. Si janë mëngjeset e tua? Çfarë bën sapo zgjohesh mëngjes? Shkoj në shkollë. Çfarë klase je? Në klasë të dytë. Cila është lënda preferuar? Lënda ime preferuar është matematika. Okej, për mësimet unë mësova, por ti ke një pasion shumë të madh, siç është crossfiti, atletika, të merresh me sport dhe unë kur kam parë videot e tua në rrjetet sociale jam befasuar. Si mundet një djalë kaq i vogël të bëj kaq fort crossfit, të ketë edhe ato muskujt e barkut? I ke ato akoma? Do më tregosh pastaj. Si lindi pasioni për crossfitin? Pse të pëlqen? Më pëlqen se kur daja hapi palestën, unë pash të tjerët dhe unë duke i kopjuar ata, unë mësova të bëja palestë. Çfarë do të bësh kur të rritesh? Unë do të bëjmë trajnë e crossfiti si daja. Çfarë thonë shokot e tu, Aron, kur të shikojnë që ti merresh kaq shumë me sport? Bravo, habitën. Po familja çfarë thonë? Mami, ka frikë se mos dëmtohesh? Jo, e të nëna. Aron, ke disa ushtrimet preferuara që i bën më mirë se tjerat, apo të gjitha të pëlqen? Të gjitha. Okej, do mi të regosh edhe mua? Po. Okej, shkoj. Dankshi, trajneri crossfiti tregon për ne sekretet se çfarë duhet të kemë parasysh prindrit kur marrin vendimin për të angazhuar fëmijët në një sport intensiv si crossfiti. Në bisedën tonë për kamerën e emisionit 7 pa 5, këtë informacion ai e dha jo vetëm për grup moshën e fëmijëve, por për të gjithë që duan të aktivizohen në këtë sport dhe mendojnë që mosha është një kusht. Egli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një trajner crossfiti, të qëllon që takosh njerëz të ndryshëm, grup mosha të ndryshme, dhe pikërisht sot ishim me Aronin, është nipi juaj, që për sa kohë është stërvitet? Që kur hapa palestrën para 4 vitesh, Aronin në të kohë ishte 4 vjetës, dhe i e njësë të gjithë mund duke lozur, por duke par të rriturit, u mundohen dhe të bëndë disa ushtrime atletike më shumë dhe gjimnastikore, që a i bën shumë mirë. Tani a ishte 8 vjetës dhe akoma e ka përmirësuar më shumë dhe është bërë akoma më i fortë. Egli, kur prindrit sjellin fëmijët në sport dhe kryesisht si crossfiti, që është një sport me intensitet lart, duhet të thënë, kanë dhe ato frikrat e veta se mos dëmtohen, mos është një sport shumë i fortë. Çfarë do ju thuash në këtë rast? Do ta kuptojmë që çdo person ka kategorinë e vet. Ka, për shembull, për fëmijët ne kemi një grup që është CrossFit Kids, që ato bën më shumë gjëra si thush në formë loje, gjimnastikore dhe atletike, që nuk ka lidhje fare me dëmtimet. Ato janë si që mund të lodhin një jetën e përditshme për jashtë, kështu thjesht këtu e organizojmë akoma më tërheqëse. Që ato të bëhen më të fortë, i forcohen muskujt, të zhvillohen më shumë kockat dhe të tjerë. Le të qëndrojmë pak te përfitimet e crossfitit. Ne e kemi trajtuar si temë disa herë në emisionin ton, por këtë herë duke lidhur edhe me fëmijët, por edhe me grup mosha të caktuar, cilat janë ato këshillat që ti jep para se të fillojmë crossfitin? Thjesht personat duhet të kenë vullnet të vinë si fillim. Tu pastaj ne kujdesemi për gjitha që ato t'i mësojnë sa më mirë ushtrimet, mos kenë probleme me dëmtimet.
do ta nisim në mënyrë graduale, me peshat më minimale. Që është më rëndësishme është që ne të rrim fillim sidomos të rrimve, që ato mos kenë as një lloj dëmtimi, të mësojmë gjitha pozicionet e sakta, kjo është më rëndësishme. Pastaj gjërat tjera vijnë gradualisht, dhe ato do përfitojnë pastaj forcë, rezistencë dhe shëndet mbi gjitha. Është crossfiti një sport që mund ta bëjmë në kushte shtëpie sepse shpesh herë edhe patjetër kuptohet, por nëse ne vendosim ta ushtrojmë në kushte shtëpie, çfarë duhet kemi parasysh? Patjetër, crossfiti ka disa element që një nga elementet është gjimnastika, që do të thotë janë ushtrimet me peshën e trupit. Janë dhe vrapimet, ciklizmi, noti e tjerë që mund t'i kombinosh. Por në rastin kur je në kushte shtëpie, thjesht mund të bësh ushtrime me peshën e trupit. Pastaj në palestër mund të kombinon me peshën ngritje dhe me gjëra që mundesh. Kam gjithmonë shumë të madh për sa i përket peshave. Çfarë ndodh me njerëzit që ushtrohen me pesha, sidomos me femrat, të cilat kanë frikë të punojnë me shumë pesha sepse do mendojnë se shtohet një masë muskulare. Kanë një ide të tillë, po nuk ka lidhje. Ajo është pastaj me varësi të kërkesave që kanë. Dikush që do stërvitet për sportist, do stërvitet që të zhvillohet masa muskulare. Dikush që thjesht do të trifit, tonifikohet, mund të përdorë peshat minimale, s'ka asnjë lloj problemi. As nuk i shtohet masa muskulare. Tani po stërvitesh, normalisht që trupi do reagojë pak, zion muskujt. Por për një trup fit. Crossfiti dhe humbja peshës është cilësuar si një nga sportet që ndihmon më shumë për shkrirjen e masës diamore. Kjo është e vërtet, por me ndihmën e ushqimit të shëndetshëm. Qofse nuk kemi një regjim ushqimor të shëndetshëm, mund të bësh gjithë ditën crossfit, çfarë dush, thjesht nuk ka rezultat në vetë. Personat e gjithë që janë mbi peshë që mund të shuhen edhe obez, është i këshillueshëm crossfiti? Patjetër. Arrin ta përballojnë cilat janë si eksperiencat që kemi këta persona. Po, siç e thash, çdo kategori dhe çdo moshë mund bëhet dhe ne i përshtatemi atij personit që ai të bëj, ai sa i ka mundësi si fillim. Mjafto të lëvizi si fillim. Pastaj me kalimin e kohës ai duke rënë nga pesha, duke u vërsuar, duke pasur regjim mirë ushqimor, vjen si çdo gjë do kohën e vet. Thjesht ai duhet të ketë durim dhe atij të vinë rezultatet. Hum peshën, forcohet dhe kështu mundet. Ushtrimet pastaj ja cilësojmë atë sa i mundet të bëj. Për shembull, ulje ngritje squat, një vrapim të lehtë, një biçikletë kështu me radhë, gjëra që ka mundësi. Duke uritur vështirësia në mënyrë graduale. Ai do bëj sa të mundet. Edhe po ashtu dhe një në moshë pak të madhe, për shembull mund vinë këtu dhe gra dhe burra 50 vjeç mund vinë dhe ne ja përshtasim gjëra të lehta, sa të lëvizin si fillim. Egli, shikojmë që në Tiranë janë hapur disa qendra që ushtrojnë këtë sport siç është crossfiti. Ju keni disa vite, ke ndonjë kritik? Disa palestra e kanë keq kuptuar, domethënë bëjnë diçka tjetër dhe e quajnë crossfit. Për këtë e kam më shumë, por njerëzit me kalimin e kohës po e kuptojnë se ç'është crossfiti dhe do ta kuptojnë dhe do ndahen kategori, do t'i bëjnë një emër tjetër pastaj asaj që e quajnë crossfit. Unë të falenderoj shumë që ndave këtë mëngjes bashkë me ne në emisionin 7:05 dhe pse jo t'ju shikojmë duke ushtruar me Aronin dhe ju. Patjetër, shpesh ushtrohemi.